Jemi e rikthyer në këndin e bisedës ndëruar teleshikues. Njerëzit kanë problematika të ndryshme, shqetësime të ndryshme, fobi të ndryshme, frikra të ndryshme, sfida të ndryshme me cilat përballen në jetën e tyre. Por natyrisht disa kanë zgjidhje pak më të lehtë, disa kërkohen anë psikologjike dhe trajtime të vazhdueshme psikologjike për të zgjidhur ato. Anoreksia, siç e thash dhe në qeliet programit, është një nga çrregullimet, le ta themi, psikologjike që gërshetohet pastaj edhe me të këqijat në organizëm. Do të flasim me psikiatrin Bujar Berisha pikërisht për këtë problematikë shëndetësore, për simptomat, për shkaqet dhe për mënyrën e trajtimit. Mirëmëngjesim, mirë se keni ardhur në studio, Zoti Berisha. Mirësi u gjet. Faleminderit që keni ndarë me ne ose u keni pranuar të ndani me ne këtë bisedë sepse realisht një pjesë e shikuesve që po na ndjekin edhe mund ta kenë në interes këtë shqetësim, le ta quajmë psikologjiko-fizik. Çka në fakt është anoreksia? Anoreksia hyn në çrregullimet e ngrënjes, ku individi në mënyrë të vetëdijshme refuzon të ushqehet. Çka do të thotë kjo? Në mënyrë të vetëdijshme refuzon të ushqehet. Do të thotë, në këtë aspekt, individi, shumica janë femra, adoleshente, mirë po, kote fundit ka fillu të jetë një formë shqetsimit dhe të mashkujt, adoleshent gjithmonë, kanë një imazh jo të drejt në raport me trupin e tyre. Dhe nga aspekti kognitiv ose i të mënduarit, këta individ e perceptojnë një formë të fobis ndaj plotësimit, ndërsa nga aspekti sjelljes, hynë në sjellje adiktive, një sikur individët që marrin droga, mirë po këta refuzojnë të marrin ushqimin. Dhe në futje në këtë harkun vicios të këtyre individëve, pasohet me rënje të peshës, rënje cila është drastike, që fillimisht do të thotë yndyrnat e trupit shkrihen, mandej fillojnë edhe muskujt, edhe të kenë një atrofi muskulore, dhe pothuaj se t'ju shifën edhe eshrat në atë moment. Edhe për kundër kësaj, që kanë këtë dopsim, ata prap, do të thotë, imazhin ndaj vetvetit e kanë se janë të plotë. Dhe tanë kohën, shikojnë në pasqyre edhe shikojnë pjesë të ndryshme të trupit ku ju duket se është plotësuar. E, tani, do më thënë, qysh në kryet herës, kjo është një problem para së gjithash psikologjikë. Po, për të kaluar pastaj tek pjesa tjetër e organizmit, është... sepse ideja në kokë që je i shëndosh dhe nuk duhet të hash, kjo është një çrregullim psikologjik përpara para krejt problematikave të tjera. Është... edhe në qoftë se është mjaftueshëm i dobët, aty nuk i mjafton, duhet të jetë edhe më i dobët. Tan kohën, sipas asaj imazhit që ka ndaj vetvetit. Dhe këto dëshirojnë ta shohin atë imazh përpara pasqyrës, sa kohën, më i dobët jetë mund. Kohën... mendojnë që janë të plotë. Dhe kjo vije, mandej bëhet obsesion tek individi, i cili është në kërkim të dobësimit të tij. Të vazhdueshëm. Të vazhdueshëm. Njëjtë sikur te individët që janë të varur, që janë tan kohën në kërkim të dëshirës për të marrë drogë. Kjo është shumë e keqe. Kryesisht kur shfaqen këto lloj problematikash, thamë në adoleshencë, por edhe kemi fëmijë që janë të dobët parë dhe pa marrë parasysh kujdesit të nënave dhe gjithmonë tentimit që t'i ushqejnë ata në mënyrë më të mirë të mundshme, ata vazhdojnë të jenë të dobët vital, jo ndoshta anoreksik, por të dobët shumë të dobët. A e nisim qysh nga fëmijëria pastaj kalojmë tek fëmijëria, tek fëmijëria deri në adoleshencë nuk është e perceptuar çështja e imazhit ndaj trupit. Dhe ata mund të kenë probleme të ndryshme, fëmijë që ushqehet me vështërsi, mirë po që nga ajo kohë duhet të mësohet si ti respektoj vaktet e ushqimit. Mandej me rritjen e fëmijës në paraadoleshencë, kur fillojnë edhe hormonet ta bënd veten, sidomos të vajzat e reja, po thash edhe të djemt, ka fillu, fillon a imazhi mos jem shumë e plotësuar. Imazhi dukjes si shfaqet. I pamje se trupit të saj ose të ti. Dhe në këtë aspekt, mandej, krijohet që e forma e obsesionit, ndaj ushqimit, në raport me ushqimin,
sjellje ndaj ushqimit. Dhe tan kohën janë të prekupum, qysh mos me hangër dhe qysh me kriju momente që mos të hanë bashkë me anëtarët e familjes. Duka se bota është ndarë në dy taborre, për hirtë vërtetës edhe në dinamika në cilat po jetojmë, ka njerëz të cilët ushqehen shumë, marrin ushqime të shpejta, të pasundetshme fare, njerëz të cilët krijojnë dhe obezitet, dhe të tjerë të cilët janë anoreksik. Në këtë të keqe, cila është të keqja më e mirë? Po, gjithmonë anoreksiku pëson edhe me shëndetin e tij fizik. Do më të jesh obez është duke më mirë po, obeziteti mund të përmirësohet me dieta të ndryshme, me këshilla të ndryshme. Ndërsa anoreksia, me qenë se thash është një formë fobisë ndaj plotësimit, ata kanë frikë nga ushqimi. Dhe nuk e përdorin ushqimin, dhe në këtë aspekt, çdo gjë ju duket të tepruar. Kur them te ushqimi, ka shumë forma të anoreksis. Për shembull, është shumë karakteristike anoreksia bulimike. Ata shpjegoj pak, doktor. Po, ata individ, do të thotë, për hir të shikimit të tjerëve e marrin ushqimin. Dhe pasi han ushqimin, shkojnë diku dhe e nxjerrin. Domethënë, e vjellin krejt atë që e kanë hangër. Dhe në këtë aspekt, do të thotë, përveç se pastaj vështërsive psikologjike në raport me sjelljet ndaj ushqimit, i ka dhe problemet fizike, me qenë se shumë elementet të cilat janë të nevojshme për trupin tonë, që që në elektrolite, ato mungojnë. Dhe në këtë aspekt, si të fillojnë me mungu, atëherë lindin shumë probleme, qoftë të zemrës, qoftë të veshkave, qoftë të mëlqisë. Dhe çka është më e keqja, mungesa e këtyre elementeve shkakton edhe probleme në tru. Po sigurisht. Dhe pastaj këta njerëz e kanë shumë problem ta kuptojnë realitetin, meqense vetëm janë të futur në atë harkun vicios. Keni raste të tilla që i trajtoni te klinika, doktor, sepse ndoshta ndonjëherë tendenca për të dukur sa më i dopët dhe derisa ata arrin qëllimin të jenë të dobët fare, pastaj lindë dëshira për të rikthyer dhe problemi është se si të rikthehemi pastaj, sepse gjëra tashmë kanë ndryshuar, organizmi ka ndryshuar, mënyra jetës ka ndryshuar, mënyra ushqyerjes ka ndryshuar. A ka tendenca për rikthimin e një normaliteti në organizëm? Problemi kryesor, sidomos te vajzat, është vonesat e ciklit menstrual. A, këto janë problematika. Do të thotë që ne si amenore. Dhe në këtë aspekt, ata mund të paraqiten edhe te ginekologu, fillimisht, mund të paraqiten te mjekët e tjerë, deri sa të kuptohet, që janë shumë të dopt, për marrë te psikiatri, me pa problematiken psikologjike që e ka shty në anoreksi. Dhe në këtë aspekt, mandej terapit janë shumë të vështira, terapit më të mira janë institucionale, në për klinikat e specializuara, ku individit i jepet kalori të mjaftueshme ditore, ku obligohet të han ushqimet dhe të ketë një kontroll strikte në raport me ushqimin me të cilin e merr. Fakti është se këta njerëz, përveç se që kanë problem me peshën e tyre, kur të ndërlidhet me ushqimin, ata mund që një vakt të ushqimit të ashtyn për 2-3 orë. Me faktin se e përtypin tan kohën dhe nuk e qenë ushqimin poshtë. Si duket një person anoreksik? Po, i dobët? Po, shumë i dobët. Po, me eshtra komplet. Ka një statistik ose matje ose shifra se kur është një person anoreksik në bazë të raportit me gjatësinë e tij trupore, në bazë të raportit me... Kur pesha trupore mbjerë në raport me gjatësinë bjerë në 9.35%. Ka zënë, për shembull, një person... Një person, nëse është 60 kg, në moshën në 20 kg, ai veç është në fazat e anoreksisë. Dhe një adoleshent me një gjatësi mesatare 1.75, sa duhet të ketë peshën që në asnjë mënyrë të mos jetë anoreksik?
Po, ata, do më thonë, shkon diku në mes të, të, të vajzat, shkon në pesha normale, shkon diku 55 kg, të djenë 60 kg, ndërsa tash e zbret 30% të peshës edhe del diku 20 kg. Dhe që është shumë pak. Shumë pak është, përshkak se organizmi jonë nuk mund të funksionoj edhe nuk mund të kryj pjesën bazike që quhet. E kuptoj. Dhe këta njerëz tan kohën janë të lodhur, tan kohën janë të izoluar. Sepse ju mungojnë vitaminat. Përveç asaj do të thotë, nuk e kanë nga aspekti psiqik, nuk e kanë guximin të prezentohen para të tjerëve me frikën se janë të plot. Cili është roli i psikiatrit në këtë mes? Në këtë aspekt do thotë është terapia ose psikoterapia, është një prej formave që këta njerëz mund të dalin nga kjo krizë, duke punuar në sistemin e të menduarit të individit, do të thotë se kanë sistem të menduar irracional në raport me vetveten, me imazhin e vet, punohet në ndryshimet e sjelljes në raport me ushqimin që e kanë, edhe në fund nga aspekti emocional punohet që mos të ketë frikë nga plotësimi, me qenë se pesha normale me peshën e dopt edhe gjatësinë e trupit të individit nuk janë proporcionale. Dhe nga aspekti psikiatrik, do të thotë një rol të madh luan terapia kognitive behaviorale. Në këtë aspekt, do të thotë punohet shumë në të menduarin e individit, në raport me mendimet e tija fillimisht, në raport me vetveten, në raport me rrethin, në raport me shoqërin, dhe mandej punohet në sjelljet e tija në raport me ushqimin. Mm-hmm. Dhe kur arrihet një balancë e tillë, e cila është shumë e vështirë, lyp muaj të tërë, kërkon po, që a i kishte refuzuar një komë për para, po, për shembull. Kërkon muaj të tërë, dhe pastaj shifën rezultatet e mira. Edhe, sa duhet kohë për të rikuperuar një po qështë nëse, të tjere problematike nëse, për një person anoreksik? Për kohë të caktuar nuk ka, po nëse ne shkojmë me 6 mujorësh. Ka një protokoll zyrtar që përdoret? Po, po. Do të thotë nëse mbrenda 6 muajsh nuk ka përparim në pesh, atëherë kërkohet hospitalizim institucional, ku përveç se psikiatrit, gjithashtu edhe mjekët somatik, mjekët tjerë, internist, të tjera, duhet të mirën me këtë problematik në stabilizimin fillimisht të elektroliteve, që mos të ketë probleme kardiake, sidomos në ritmin e zemrës, mos të ketë probleme gastrointestinale, ku zorët vuajnë shumë nga mos ushqimi, edhe aspektet neurologjike, ku qeliza nervore vuajnë shumë, si pasoj e mos dërgimit të mjaftushëm të elementeve që nevojiten për me funksionu. E kuptoj gjithë ajo bërtim e organizmit brenda për të kërkuar ushqim të vazhdueshëm dhe në të njëjtën kohë individi nuk është se e pranon t'ia jap. Mirë, doktor, apo përballemi ne me këtë problematik shumë në vendin tonë nga adoleshentët, sepse kjo tendenca e botës së Instagramit që të dukemi sa më të dobët e të jemi sa më fit, e të jemi sa më okay me fotografitë, pa patur nevojë të përdorim Photoshop-e, duket që është një sëmundje dhe një kancer për shoqërinë, sidomos për moshën që influencon më shumë, që prek më shumë, që atakon më shumë nga adoleshentët. Ashtu, do të thotë, adoleshentët gjithmonë kanë një figurë identifikuese. Mm. Nëse në fëmirinë e hershme, në të vonshme, identifikohen me prindërit e tyre, ata mandej vrapojnë mas yjve të ndryshëm, VIP-ve, të identifikohen. Anoreksia karakteristik fillimisht ka qenë top modeleve dhe pastaj kemi shumë edhe dëshmi të top modeleve në këtë aspekt. Pastaj ta tri përmes asaj forme të identifikimit e shprehin në veten e tyre. Duke mos i ditë pasojat, po që thash në fillim është refuzim me dëshirë i ushqimit. Si pasoj, do të thotë imazhit që ka ndaj vetvetit. Me rujt linje. Me rujt linje e tjera. Doktor, hajde të prekim pak një çështje që edhe ata që mund të na shohin për te televizion, po mendoj ekranit në televizion thonë që
Ose ka edhe një diçka tjetër që është këtu, the nuk është gjithçka vetëm ana psikologjike. Ato gjyshet tona, stërgjyshet tona që jetojnë mund të jenë edhe akoma gjallë. Po jo nëse ka mundësi që i ka i kthiza ose ka mundësi, po flasim tash gjithmonë edhe me termat. Ekziston po, ekziston. Ka lloj-lloj teorie që ne jemi këtu për të diskutuar dhe për të dhënë atë vulën mjekësore sepse shkenca gjithmonë flet. Çiko, çfarë për këtë çështje? Në besytni të ndryshme, domethënë që sepse shumë... nuk është vetëm në kulturën tonë, ndjes se po ta ndërpoj fjalën, por në kultura të ndryshme ekziston edhe kjo. Ekziston. Paragjykime, stigmatizime, besytni të tilla. Okej, po shikon, ne gjithmonë kur studion çështjet e tilla, fillimisht hymë nga aspekti biologjik ose genetik, mi pa vështërsit. Dhe nëse shkojmë nga aspekti kulturor, i një etnie të caktuar, popullit të caktuar, mandej i vrejmë diferencat. Për shembul, nëse shkojmë në një periud para 20 vjetësh, po që se nuk e qenë e plotës ke qenë qik e mirë. Jo, mas ke pas mëse për shpejt. Po, ndërsa tash është e kundër, dhe më thonë, ka ndiku edhe qasja kulturore në individin. Ka ndryshuar jeta në përgjithësi. Pastaj, në aspektin biologjik, kur të thotë, sa është genetike kjo, prapë nuk dihet. Mirë po thuhet që faktori genetik luan një rol shumë të madh. Edhe zakonisht kur prezentohen thotë, edhe nana ose motra ose gjyshja ka qenë njëjtë si kjo. Do të thotë që na jep tashmë një bazë të punës për me pasë si kanë mujtë ata të tejkalojnë këtë gjendje, dhe si kanë arritur ata që të tejkalojnë pa e ditë dhe pa shku mu trajtu. Më dhanë është një bazë shumë e fortë për fillimin e trajtimit. Mandej nga aspekti psikologjik të individi, përveç se imazhit që e ka, gjithashtu luan rol të madh shumë edhe ekspresionet e larta në familje që quhet. Konfliktet, alkoolizmi, divorci, shumë faktor të tjerë, më thonë që mbesin ngulitën si formë traumës tek individi dhe mandej, do të thotë, shprehet me atë që quhet dënim të vetvetes në formë të pavetdijshme. Nëse në formë të vetdijshme është të refuzimi i ushqimit, në pavetdijshme është dënimi që i shkakton vetvetes. Dy herë dëm vetvetes. Po. Një me vetdije dhe tjetrën pa vetdije. Do të thotë. Cila do të ishte ndoshta këshilla e një psikiatri sot në studio për gjithë ata persona që kanë një problem të tillë shëndetësor, që ta trajtojnë, që ta marrin si një problem që është i zgjidhshëm, pa marrë parasysh dëshirës frenetike të brendshme që ti duhet të jesh i dobët, ti duhet të kesh figurë të ligë në aspektin e pamjes, duhet të jesh 9 kg, të se je më trendi, je më in, je më në modë. Çfarë do të thoshte sot një psikiatër në mënyrë që të mos i shkaktojmë dëmë të tjerë zakonshme organizmit pastaj? Se problemet vetëm gjenerojnë, vetëm... Individet gjithmonë kur prezentohen të psikiatri janë në fazën që duhet të trajtohen. Do të thotë, trajtimi mund të jetë multifaktoral në përmirësimin e shumë mungesave që ka në organizëm, për shkak se këta individ mund të shprehin edhe depresion të thellë, mund të shprehin gjendje anksioze e cila do të manifestohet edhe më ata që të panikut dhe këta njerëz tanë kohën izolohen vetvete, dhe kështu që do të thotë, përveç se anoreksis po e marrim si qëllim primar që prezentohet, fillimisht në ato që në sekondare duhet të trajtojmë. Që individi të mund të kuptoj vetë vetën se i përket shoqërisë pa marrë parasysh pamjen se si duket. Dhe në atë aspekt, mandej, thot, me kohën, jo që bindet individi, po e kupton si ta menaxhe vetë vetën dhe emocionet e tij. Dhe mandej, fillon trajtimi i më të tijshëm, i cili rezulton edhe me sukses. Mirë po, në anoreksit e thella, që du të adim, 1% shumë me lartë dhe vdesin. E, kjo e kjo. Shkohet dhe në 30%. 30% dhe përshindje është këgja e lartë. Po, mandej, mandej edhe nuk është përshindje e vogël e cila i përmbledh individet, përshindje diku 1% e populatës e përgjithshme. Ndoshta në kulturën tonë nuk është 1% e të rive, mirë po të dhënat nga vendet tjera, thotë e kanë një problem të rangut
të rëndësishëm të trajtimit të kësaj problematike. E qartë, kujtojmë vendet e treta e vendet të cilët janë në varfëri të skajshme, njerëzit në Somali që vdesin gjithë ditë nga mungesa e ushqimit. Ata ajo është po. Ata janë, domethënë, një përngjajnë anoreksisë, po ata vdesin nga mungesa e ushqimit. Ata vdesin nga mungesa e ushqimit dhe ne të tjerët këtu vdesim nga mungesa e dëshirës për të ngrënë dhe kjo është e keqja. Dhe kjo është bipolarizimi i botës, vëmë bota me ndryshime të thella. Doktor, kemi haruar diçka të rëndësishme pa thënë? Përveç se ti inkurajon të gjithë ata që të gjithë njerëzit që të ushqejnë sa më mirë, të marrin kaloritë e nevojshme, të bëjnë ushtrime fizike, të mund ta ndërtojnë jetën me normalitet të plot, të kenë një peshë normale, të jenë njerëz normal, të bëjnë një jetë normale. Në shiko, të gjitha i dëshirojmë gjithë ne këto, mirë po vështërsitë që prezentojnë individet, duhet më të vërtet nëse ka njerëz të tillë duhet t'ju ndihmuar. Që sa më herët ta tekalojnë dhe sa më herët identifikohet kjo problematik, do të thotë se fillon në adoleshencën e hershme, rezultatet janë shumë të mira. Gjithçka që kapet në kohë, rezultatet i kemi shumë të mira, siç edhe thatë. Të falenderoj shumë për kohën që gjete, erdhe sot dhe na dhe këshilla të duhura për këtë problematik. Faleminderit edhe ju. Paqim shëndetin të gjithë. Të nderuar televizionistë, do të shkëputemi për pak momente publicitet, pastaj kthehemi me materialet. Asnjë, aman asnjë arsye për t'u larguar nga RTK. Qëndroni aty.